Prandaj tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, mos e urreni njëri tjetrin, mos keni zili. Te grata shumë prezente zilia. Përpara kem thonë gratë që janë haset njëna tjetrën. Jo koka më e heshme se une, jo koka më e zota se une, në përkatun do kona det përpara me bogara nuset, kush pe e qetë timin në gjakë e para, mos më thonë që kjo koka ma dembelic, ajo ma e zonja. Haset të e qunjën atjef. Ja Allah, ec, na ose ata, na ose ata, e jona ose e tyne. Për para, ta është besëni se burra së përthom, mashit jenë bo maha se qi, mashit e sëdit, që për i hekin vetlat, e këni një tash, mashit për i hekin vetlat për i hekin. Ho më stuj mëse si pedera për i hekin, mëse o petë thani për përmend pedera. Ho më si thuj. Për vim autobus, një për para me, që ka që vothin, kada se nonën e majtë i kishë, pas që ka që vothin, se zbedia ka nëj, a është nëj adet vesh djata në të majtë, për në të majtë e ka pasaj. Na, baski këtu mrenda, që thash pak mja shtypje, ja shpon qafën, ja shpon, baski mrenda, me shtrafa i shko nëj, veroni. Gjë kuj ma shkëllo, flok të kishë bo kështu, kështu, si papagaj, veshën e kishë shpu, regak, më se di femna që ka shete që kuj hajvan, që ka shete? Veshën me ta shpu, hajvan me jo kanë shpu, për me dit, i kujo kuj hajvan, lopa kujo, demja kuj, dashi kuj, capi kuj, hajvan, që e shpu, ose qëtë zingjira, qëtë halka, laka, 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 zingjirin e ka me ka, hajde, muzat, heste knena, jo, o, jo kom qitë, sërme se kom qitë, argjende është, zban ma shkulli me qitë, kur gjo, vetëmi se ndë është e leju me unoza argjendit në dorë, ma shkulli jeti, era burë do të me ta, në dokje, në selje, në veshje, nuk shpot ma shkulli, më konë Rabel Alemini femën të kishtë e bo, qka e mesele, ven vëth, këtu, dikush, këtu, në hund, dikush në bel, vizatu, tetovazha, bërë në përtrup, në na, qëma, qëma këtë ne, më gari keq, tu vizatu, përdo këtë veti mirë e bo, tu vizatu në trup, qërma marimongën, qërë njerë që akon bohën e këtë ne, tonkë marimonga të hangë, hajvan, a o tërbije mu vizatua, dhe pas të ne, flet dikush që është burni, e burnia hup të ne, këto hup të ne burnia, edhe kush nuk e diskuton meselen se kanë hup traditat shqiptarve, veç në qami vinë mi u kalzu shqiptarve, që është du të më konë shqiptari. Dhe shkë kalzu një ere këtu në mandmazelave të sokake që janë me minicja, me sheshira, me qenë hecin rrugve. A janë këto të i rujt traditat shqiptarve, më zi kalzu vajzë dhe më havale, ose djemve me mjekra, që gazoj këtune, pederave që shpohën, cek e cek, e lyën, e njyën, e i hekin veta si feme, cikër, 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 cikër. O burnia, mashkulli. Femna e ka marak mashkullin me pa, mu sjell si mashkull, mashkull e ka femnë marak, mu konë feministe, femnore, jo në aspektin urrejtës e meshkullve. E po me pas feminitetin e saj, femni lëkin e saj, butësin e saj. Qka nëse të vjetë një femën edhe cilës si mashkull atyne edhe qa bo me dhe emi, qa bo, e? Me të gërdit edhe mu qungu ikë më dhe patë se ko ka trenu me këta në menajt. E ky mashin menajt, si, me kesh. A mashkulla? Me e venë e më prish sokakët, një më prish me gjlisët, një më prish e vlatë, i rinia, po ndronë, së pëdin ma... Vëllaj, billaj, në rrugë jem në ere ka heci, pasha Allahin, për më kalon njëri për para, për jem me dikon për thëm, a ke mashkër që kuj, a ke femër, së pëdi për tësë. Vëllaj, se jemi të i njëpë, në shka unë, pyjtje më nuk jemi. Dhe këta jenë të malkun për Allah, të zë u gjellë. Ata cilët i mashkër që i pëngjaj femër dhe femër që i pëngjaj mashkëve, jenë të malkun për Allah, të alë.